Mist prizmos. Keshnik, s'pa ju, sigurisht, ka për zhur me një flamur të vendosur mbrapsht në mitingun e Berishës. Dhe sigurisht në luftën politike, pa diskutim lejohet që të thua shiko, i flamur është vendosur mbrapsht me qëllim, por ti thanë, ose për ti deduktuar atyre që e kuptojnë kur vendoset mrapsh, sepse po vendose mrapsh flamurin amerikan e ka parë nëpër filma. Keshnik s'pa ju do të thotë që të rëzohet, të ulet nga shtiza, të vendoset mrapsh, domethënë të humb. Dhe në mitingun e Berishës sigurisht që ishte një flamur i tillë. Fusha e ti me yje ishte vendosur si ta kapësh shkopin nga e kundër, da? Për ta tundur. Tashti, i gjithë problemi është, me të vërtet ka qenë kaq shumë i zoti sa li Berisha sa të provokoj në këtë lloj mënyre, kur ndërkohë nuk jam bajti të bëj asnjë lloj zhurme. Asë një loj gjamit thyër, asë një loj sunmi mi kry ministrinë, se po ta bënde e flamuri mrapsh me shtetin që i përfajson, sigurisht që kishin një alternativë më pas. Po pas tyre kishte edhe a i flamuri me yje shumë që është bashkimi evropian. Edhe në i flamuri në i shtetit tjetër. Pra e di shumë mirë e ka të qarë që e ka umbur betejen me dhunën. Nuk... Ai është shkatërusi i protestës në Shqipëri, Berisha që me 21 janarin ka vdekur protestën. E ka vdekur. Në protestë dalin o militantët e ti dhe trushkullurit e ti, o trushkullurit e Partisë Socialiste. Del kushma. Sepse e din që është interes i një individi ose i një grupi individës që duan të sundojnë, duan pushtetin, kaq. Nuk është se protesta ju sjell atyre ndo një benefic të madhë, po një të punë me të se po një të tarikat është. Provokimi me flamurin brapsh të shi është një diçka që për mua i te kalon pak zhvillimet mendore të Berishës. Sa do në delir idiotësh, a i është në delir idiotësh, nuk shkon deri në atë punë sa t'japi porosi që shiko atë flamurin vendosen i mrapa dhe nxirin i demonstrohen. Unë besoj në realitetin, dhe më thonë, nuk dal jashtë realitetit. As nuk bëj provokacion politik si kundër bën edhe Kreshnik Shpaiu. Në qofë se e beson është edhe i si Berisha, njësoj. Dhe që me Berishën është ullur edhe i kam kryqë në bulevard për ta mbështetur. Këta janë tipat të shi. Shiko, e mira e të mirave, njerëzve se nuk kanë fotografi me këto njerëz. Dje po më thotë e imi ki jemi, shiko, dhe ka jemi morë se së merët veshë, e po më thitë për një filanin. Shkreti është, nuk është më, ka që një buri shkëllqyër. E shifëshe në kongresin e 10, thotë e shifëte në inaugurimin e gjamis, në inaugurimin e kishës, së kërë dhe papa, bora e ma kërëti. Nëse, unë nuk më shethë do të asë në inaugurimin e gjamis, asë të kishës, asë me papën, asë me Edi Ramën, asë me Sali Berishën, me asë një prej tyre. Me asë një prej tyre. Dhe jo se kam një gjamë, mund pa tjetër edhe të qëndroj, por nuk i apë shance vetës të qëndroj. Se një moment që binem, që një fotografi me to, një afrimitet me to, më vonë të bëhet pëndes, më vonë të bëhet njësi makth, më vonë e konsideron vetën si kur ke dalë fotografi me hajdutin më të madhë botës, bile me hajdutin më të madhë botës edhe mund dalë. Po këta janë tipat që kanë shkatruar lirinë dhe demokracinë këtë vetë. Kanë shkatruar ekonominë e vendit, kanë shkatruar jetën e shqiptarit, që që të kesh fotografi me të është gjuna i madhë, nuk di. A mund të sjarohë më qartë. Për të qenë me këmë tokë, po këte e më këtema, unë jam i sigur që atë flamur
e kanë valvilur ignorantët. Bile, ai flamuri kthyer ashtu tregon realisht kush është ajo protest. Kush e ndjek atë protest? E flamur nuk është vënë me qëllim. Ai që ka marrë të tundë flamurin është ignorant. E para se ndjek sa liberishin, e dyta se ai nuk ka idenë si është flamuri amerikan. Kjo është protesta, jo se e kanë bërë provokacion. Provokacion, nuk e di, unë mund nxjerr një fotografi me Keshnik Spahiun edhe se liberishin bashkë dhe them, ky tash është duke ia futur kot sepse i ka. Por nuk ka lidhje, do të thonë dikur edhe mund të ishin bashkë, pastaj janë bashkë, bon, nuk e di se kujt është faji, sigurisht kanë për të lënë fajin Keshnik Spahiun, përse do t'ja lejë fajin atij, fajin i ka të gjitha se liberisha, e ti mbaj me shnet ai. Por flamuri amerikan mbrapsht nuk tregon sfidën që i bën Sali Berisha Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse ai nuk shkon deri në atë idiotizëm, nuk jep mesazhe me kode të tilla idiote. Flamuri amerikan mbrapsht prezanton mentalitetin, zhvillimin kulturor, zhvillimin qytetar të asaj proteste. Kaq nuk i bëjnë asë një loj provokacioni Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ta e një idiot. Dhe Berisha nuk është idiot. Është në delirë, po jo idiot. Po të ishte idiot, do kishte thyrë xhama, do kishte sulmuar edhe njëherë selin e kuvendit, do kishte prishur kryeministrin, kërpudhat e Ramës, ku diun, do kishte djegur palma, zhim marzira, shë kupton që zakonisht i bërë. Po jo, e bëri protestën si protestat e fundit të Lulzim Bashës. Me po aq njerëz edhe me po aq qetësi. Dhe më thaj, po si dhe të si Lulzim Basha, hoqë i Lulzim Basha, që të si dhe të i si Lulzim Basha. Ne se marë. Por, a i bënë kështu, sepse janë ignorantët, janë trushkullurit, që nuk dinë se si është flamuri amerikan. E shofin ashtu e marrën e valvisit, a i është mrapsht. Ose, i kanë thanë, na ku e ke këtë shkopin, ja dhe flamurin fute, edhe, ka fut normalisht. Kaq. Nuk ka teori konspirative këtu. Nuk ka. Nuk mund të ketë. Unë nuk e besoj se është ashtu. Edhe nuk e besoj sepse, e di çfarë besoj? Besoj se Sali Berisha si poshtër, për e i marë. Është në delirë të poshtërsisë. Për i marë. Dakord, Kreshnik Spahiu? Nuk është mesazh që i qonë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Sali Berisha. Është mesazh që na vjen ne, se kush drejtin është ajo turm, ignorantësh, trushkullurish, në mitingun e Sali Berishës. Dakord?